إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا خير نبي أرسله أما بعد الله عز وجل فلندرم بريتي فالذن ديم كركم Salavatet dhe salamat i adrëgoj Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij të ndershme, shokëve të tij fisnik dhe gjithë pasuesve të rrugës së tij deri në ditën e gjykimit. Falënderojm Allahun azza wa xal që na bëri musliman dhe pjesëtar të ummetit të më dashur dhe më të veçuar Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Falënderojm Allahun azza wa xal që na e dha këtë din dhe iman që bëjnë dobin çastin dhe momentin kur s'ka dobin nga malli as nga evladi. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall që na zbriti këtë kitab, këtë Kur'an, këtë sunet të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam, udhërofyës, qarues, udhëzues për gjithë njerëzimet deri në ditën e gjykimit. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jall që na ka dërguar këtë kitab, këtë libër si ligj, me cilën ligj na muslimant do të gjykojmë me njëri tjetrin, do ta dajmë të drejtën, do ta luftojmë të padrejtën, do t'ja mësojmë çdo kujt rrugën më të lehtë, më të shkurt kundrejt xhennetit. Dhe sot ndalemi në hijen e hadithit që e fillon para tre xhumove dhe jemi në pjesën e fundit të këtij hadithi ku Muhamedi sallallahu alaihi wasallam në pjesën e fundit ku kërkon prej Allahut mbrojtje nga ai sifat dhe nga ajo cilësi, thot ai: "Wa ma lam tahkum a'immatuhum bi kitabillahi wa yatakhayyaru mimma anzala Allahu illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum." Sot nuk ndodh që imamët e tyre, udhëhecit e tyre, prijesit e tyre, kalifat e tyre të mos gjikojnë me ligjin e Zotit, me Kur'anin e Allahut Azza wa Jall. Sot wa yatakhayyaru mimma anzala Allah, apo të marrin dhe t'i dallojnë, t'i dajnë disa dispozita fetare, një pjesë ta pranojnë e një pjesë tjetër të mos e pranojnë, diçka që ju ko vendon që nuk ju shkon në dam ta marrin e diçka tjetër që si ko vendon epshit të tyre ta refuzojnë. Thot illa ja'ala Allahu ba'sahum bainahum, thot Allahu atër në këtë rast në mesin e tyre e shtin sherrin dhe fesadin. Gjithë që muslimant janë largun nga gjykimi me librin e Zotit, çdo herë që muslimant një pjesë të dinit e kanë marrë pjesën tjetër që s'ju ka kuvendu e kanë refuzu, në atë popull, në atë vend ka ardhë sherri, fesadi, fitnja mes tyre. Dhe kjo përgjithësi më së shumë të ju bje kalifeve të muslimanve, prijesit të tyre, e pastaj ju bjen edhe hoxhallarve, ulemave, udhërofyesve, të cilët janë shembulli dhe rneki më i mirë, në të cilën shembull dhe rnek gjithë njerëzimi referohen për ta mësuar dinin e drejtë, për ta ndarë drejtsinë, për ta ndarë mirësinë dhe për ta ndaluar çdo padrejsi dhe çdo zullum. Por se kjo nuk ndalet edhe këto, kjo përgjegjësi vazhdon tek çdo individ, tek çdo musliman i cili ka premtuar Allahut Azza wa Jall se ka thonë shahadetin dhe se kështu do të jeton. Kjo përgjegjësi bjen në supat e çdo besimtarit, ku ai ka përgjegjësi mbi besimtarët, mbi ata nën të cilët i ka nën udhëhecinë e tij. Kjo i bën përgjegjësi besimtarit në shtëpinë e tij ku ai është bari dhe përgjegjës i shtëpisë së tij. Kjo i bën besimtarit në firmën e tij ku ai është pronar, drejtor udhëheqës i asaj firme. Kjo përgjegjësi i bën besimtarit në vendin e punës së tij gjatë orarit kur ai është përgjegjës për punën e tij. Kjo i bën përgjegjësi edhe arsimtarit edhe profesorit, edhe mësimdhënësit gjatë orës mësimore ku ai menaxhon ator, ka për detyrë dhe obligim fetar gjatë asoj kohë, gjatë asoj udhëhecie çdo individ, çdo besimtar në formë individuale dhe kolektive të bën zbatimin e drejtësisë adaletit i cili është i shpallur mbi 7 kaqej, e cila është e vetmja formë dhe mënyrë për të ndonë mes njerëzve adalet, drejtësi, harmoni dhe rahati në shoqërit kudo që janë ata. O vlezër, më habiti një moment dhe një qast, ku lexosha për komentin e këti hadithi madhështor, më rarë rasti Omer ibn Abdulazizit, rahmetullahi alej.
ku përmendet se një ditë prej ditëve Omeri radhiyallahu anhu kishte dalë në sokakët e Medinës për me hecë dhe për me mbikëqyr popullatën të cilën e kishte nën sundimin e tij. Kishte zanat Omeri radhiyallahu anhu që dal në thellësi të natës të ndëgjon në rrugë se çfarë po ndodh dhe çfarë po zhvillohet, me dërd dhe me gajle se vallë dokush nga besimtar që i ka nën dhëqin e tij nuk është rahat dhe nuk është komod. Dhe i ndëgjoj digra duke bisedu me zvete, dhe njëra i theke tjetrës, shtini edhe pak uj. Njëra i theke tjetrës, jo, nuk ban kjo, nuk është e lejume me fe. E tjetra ja ktheu dhe tha, nuk në shef Omeri, shtini uj. Tha bia, tha vajza, tha ojnon, a nuk me ndonë se në shef Zoti Omerit, radiallahu anhu. Allahu azogjel, tha aj në shef, lenet i Omerin. Omeri radhiyallahu anhu, menze që priti që atë dit të lindë mëngjesi, dhe i thriti gjithë djemët e ti dhe tha, o Asim, njërin nga djemët e ti që i kishtë emrin Asim, tha o Asim, tha adon të martosh me një vajzë që unë po ta propozoj, po tha babë, pa e pytë si e ka emrin, a është e bukur, a është prej këti fisa po ati fisi, ka thonë baba, po ta propozoj një vajzë, një nuse të ndërshme të mirë. I thot babës, pa o babë, pa u mendu diherë. Omeri radhiyallahu anhu marton Asimin me atë vajzën që nuk pranojke që tomnit mi ishti më tej për uj, që se lojë nonën e vetë me bo pa drejtësi dhe hile në shilblerje të nesën më në tregë. E mori Omeri radhiyallahu anhu atë vajzë dhe e bëri për rejtë të ti e martoj me djalin e ti, që ajo vajzë më vonë bohët nane Omerit, Omer ibn Abdulazizit, radhiyallahu anhu, i cili Omer ibn Abdulaziz, pas dy vitesh sundim, pas dy vitesh duke qenë si imam i dhe khalifi muslimanve, nuk kishte kuj me adhon zëqatin. Nuk kishte kuj me adhon zëqatin. Deri sa Omer ibn Abdulazizit, radhiyallahu anhu, sa jepjani edhe jo muslimanve, ndihmojun edhe jo muslimanve, sa o krijetar, nuk po ka edhe jo musliman të vafër në mbretrin të ndë. Edhe jo musliman të janë pasuru, edhe ata s'kanë nevoj për ndihmat e tona. Tha atëherë, bleni gru, bleni ushim, shpërndani na për mal, le të hajnë kafshet e egra, shpenzët dhe kështu me rath. Mbretrin e Omer ibn Abdulazizit, radhiyallahu anhu, si vazhdimësi këti tregimi, a dini se delja dhe ujku kanë kulotë së bashko? Kjo dikuj duket e pamundur dhe e paralizushme, por si historia e përmend një fakt të tillë që gjatë kësaj drejtësie, gjatë kësaj udhëhecie, edhe ujku si ka bëu pa drejtësi kopesë dhëmbëve. E një ditë prej ditëve një plak duke qëndruar para pragut të shtëpisë së saj, e ndëgjoi një velvele, një zhurmë të madhe, dhe ajo pyeti çfarë u bë, than ujku sulmoi delën. Tha këshirë në shpejtë se pas ka ndrujet Omeri. Tha pas ka ndrujet, pas ka vdek, prije si jon, imam i jon, udhëhet si jon, ma si kjo ndodhi ujku mori guximin me sulmu, delen, me siguri pas ka ndrujet, imam i jon dhe drejtësia jon. Ashtu edhe ishte u kuptu se pas ka ndrujet Omer ibn Abdulazizi, radhiyallahu anhu. O vlajdashër, o musliman, ti e përgjec për me zbatu këtë libër, këtë qitap më adalet, kudo që gjindësh, pa morë parasysh që është një realitet dhe fakt, që na jetojmë me një vend ku s'ka shëriat, ku s'ka udhëhecës, ku s'ka prijes, i cili përfaqëson gjithë muslimant, por është një realitet dhe fakt, se së cili në formë individuale dhe kolektive ka për detyrë dhe obligim fetar, që ta zbaton dhe praktikon këtë din, këtë shëriat. Një ditë prej ditëve një mësim që isha duke ndjek në xhamin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, një xhamatni po e pyet hoxhën dhe i thot, o hoxh, sa kur ka marrë kalifati? Kur ka marrë halifi muslimanëve, i cili kam i udhëhec krejt muslimant? Ai tha, ti tha kur ta ndërtosh shariatin në zemrën tënde, kur ta ndërtosh dinin në zemrën tënde, kur ta bësh shtet islam në zemrën tënde e shtëpinë tënde, atëherë tha ka marrë shariati. Për derisa na nuk gjikojmë me shirat në shpite tona, nuk gjikojmë me shirat mes dy djemve tonë, bile mes dy djemve tonë nuk gjikojmë me shirat të vlezër, dhe kjo padrejci është duke na kushtu shumë shrejnët, që baba i ban padrejci e vladit të vetë,
njëri të vlat jep një shtëpi të madhe, tjetrin e gjun në rrugë. Na alo bëjmë padreci dhe është tabuteme jona që me folë dhe me përmend mirasin e vajzave që gjithë në formë kolektive fatkecisht i privojmë nga një drejt që edhe vajzat të ketë hak në pasurin e babës së saj. Por na fatkecisht një gjëtë tilë se realizem edhe kjo është defekti jonë komptar që kudo që shkon trojt e tona hala është tabuteme ndalume që na me folë që edhe vajzës mi dhonë miras edhe asaj mi dhonë trashigimi. Qfar shëriati kërkon, qfar drejtësie kërkon, qfar adaleti kërkon, kur ti je i padrejti dhe ndaj vladit tëndë, ti je i padrejti dhe ndaj bijes tënde, ti je i padrejti ndaj punëtorit tëndë, ti je i padrejti ndaj gjematit tëndë, e gjematit është i padrejti ndaj imamit të vetë, ku prejsin na që Allahu komë në rrit nga shërët dhe fitnët, fesadet e ndryshme, vallahi ligji Zotit, çdoherë kur musliman të kalon në shpinë në këtë qitap, nuk kanë gjiku me Kur'anin Allahut Azza wa Jall, dhe me sunnetin e Muhammedit sa sallem, çdoherë në mesin e tyre kanë arë fesadet dhe fitnët dhe shërët, dhe kjo është zanafi dhe çdo problemi shoqëror që na e kemi, qoftë ajo në nivel individual, qoftë ajo në nivel kolektiv. Dhe vlezër, dini fort mirë dhe çdo ndryshim, se çdo ndryshim fillon prej vetvetes tonë. Çdo shtet i drejt vjen nga një individ i drejt, nga një musliman i drejt. Kur na do të bëhemi gjithë individat të drejt, nuk ka mundësi me ardhe me nasundu një i pa drejt. Kur na gjithë të bëhemi njerës që gjikojmë me Kur'an dhe me sunnet, nuk ka mundësi me ardhe dikush që me gjiku me diçka tjetër jashtë Kur'anit dhe sunnetit të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu azza wa jall e kalon liqë të vetin se nuk ndryshon gjendjen e një popullit për deri sa i popull nuk ndryshon gjendjen e vetë. Dhe ndryshimi gjendjes tonë filon nga individin, nga së cili prej nesh, si babë, si hoxhë, si prindë, si evlatë, si bashortë, si bashorte, si imamë, si gjematë, si shitë, si blerës, si pranarë. Dhe si ta dush ndryshe e mërtoje, nga kjo fillon zanafile çdo hajrit dhe çdo mirësie. Lusë Allahun Azza wa Jall që të naban dashamir të Kur'anit me fjalën dhe me vejpër. Lusë Allahun Azza wa Jall që atë që ndëgjem edhe të praktikojmë një jetën tonë të përdiqme, pa marë parasysh sa në kovendon apo nuk në kovendon, dini fort mirë se çdo ligj i Zotit është në të mirën e gjithë njerëzimit, edhe nëse të duket në shikim të parë se nuk është mirë për ty, dy e fort mirë, se ajo është mirë për ty dhe për çdo njeri kudo që gjendet ai. E kun lu kauli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa ba'd. Njëra nga shtëpitë e Zotit që më ndohet me provu dinin Allahot Azogjel si çdo shtëpitë e Zotit në vendet tona është edhe xhamia e Sabeut, që sot për nevojat e veta shtron hasrën dhe i drejtohet xhamatit që se cili me mundësitë e veta ta ndihmon këtë xhami që të mund të funksionon në mënyrë të mirëfillt për nevojat e saj mujore. Mos haroni se sot është dite e gjumo dhe sa është shumë sevap me dërgu salavatet dhe salamen bi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem, me salavatet më të njohura. Allahumme salli ala Sayyidina Muhammed wa ala Ali Muhammed kema sallajta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid, wa barik ala Muhammedin wa ala Ali Muhammed kema barakta ala Ibrahima wa ala Ali Ibrahima fil alamina innaka hamidun majid. Allahumme arina al-haqqa haqqa warzukna ittiba'a wa arina al-batila batila warzukna ijtinaba. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.